Mangë qitje shpejtësie me 40 fishek. Në më pak se një minutë, mushtari azgjeson 40 tabela. Vullneti, patishmëria e lartë për zbatimin e detyrave, stërvitja këmungullse dhe përpjekjet për të zbuluar rrugë të reja e për të kaluar kufit e sukseseve të arritura janë bërë veti e të gjithë ushtarve. Ushtarët tanë zemër zjartë, të cilët frymzojnë në punën e tyre nga mësimet e partisë, duke edhe këtë kufi dhe në më pak se 60 sekonda mbushin armët dhe godasin shenjën 60 herë. Mbrojtjen e Andeut në gushtin e vitit 1929, por arma e tij është përsëri në duar të sigurta. Vija e dëshmorit së bashku me shoqet dhe shokët e saj, të ushqyer me mësimet luftarake revolucionare të partisë, është në dorëshat e gatshme të mbrojë Andeun pa kursyer poqë nevoja as gjakun dhe jetën.